1200 euro, thanë, apo na jep qatë veç. Jo ka hy vlera, që kur e sheh një veç sa truha, 1000 euro, pse mos me majt në i lupë, qëtu në katun apo jetojmë, këtu në lagjet tunë, kur kush s'ka asnjë. Tu për kurbonat po thujnë po shkojnë ma shtrejt, te 5-600. 5000 euro ka thonë doshin e shat. Qysh jo, 5000 një kerr, 5000 euro dy lopë. Bac sa dele i ki? 12 janë vitin që vjen si t'i runë Zoti bohon 19. Me dosh ti me shit një sa bën? 350, 400. E sheh një veç sa truha 1200-300 euro, 1500 euro, rrin vend tonin, mos del jashtë. Pse po del jashtë? Për çka? Me punua? Punon në vend tonin, punon në Kosovë tone. Çka, qysh mohet veni, qysh mohet vatani veç tu ik, tu ik, tu ik, tu ik. Te kur mo tu ik? Sa shkon me punu atje, mi bo argat Gjermanit e Zvicranit e shtetet jashtme, punon vend tonin. Miqtë e mi të dashur, përshëndetje. Na sot kemi ardhur në fshatin Mramor të komunës së Prishtinës. Kemi ardhur me taku një fermer i cili merret me punë të bujqësisë kryesisht. Ai quhet Afrim Gashi, edhe ai ka me na fol pak ma shumë për jetesën që e bën fshat, edhe arsyen pse ka vendos me qëndru, me kontribu në vendin e vet, kur krejt tjerët po dojnë me lëshu vendin edhe me u largu prej tij. Na po shkojna pe takojmë bacin Afrim, se ai merret me shumë gjona, me shumë punë tokës, edhe pe njohum pak ma nga afër. Baca Afrim? A je lodh? Jo, jo, lodh jo. Mirë se ju gjetëm, si, a je mirë? Si je, a moj? Qysh po kalon? Po mirë, mirë. Mos po të pengujna. Jo, jo, çfarë? A je mirë, rahat, Mirë shnosh? ty bë rahat keq shnosh. Qysh po t'ecë, qysh po Ka janë desh ditët e Zoti. tua? Mirë ka desh Zoti, mirë ditët e mia, shumë të mira. Edhe vjeshta po merr mirë, e ka ra shi, e ka knaqe bura, e ka knaqe lumi Zot. E me livru, e me mjell grunajat e shyqyr Zotit, mirë u bo boll. Veç në jena në përfundim e sipër tuj mjell grunajat, mirë po shka puna. Kështu ka lagështi boll, Po, mirë, shumë mirë. Lagështi boll, uj po, Sa dush. vullnet po, Po, vullnet po. krejt po. Shnetin e ka dhonë Zoti, mirë po shka puna, edhe sot dhe nestra veç po thuj se kryhen grunojat. Tani e kemi jetë më mirë me xhvoshjen e këtina E misrit, misrit, po. do të me xhvosh, me rahatu edhe këta, edhe mo taritej në pranverë të i dalin punët e pranverës. Besa, këto kur të hjek këtë misri ka marak, me hjek edhe tallën e me livru, e me lanë të livru me të në dimnin. E ti e bën krejt të punë. Krejt i bojmë këtë punë, ka dal, ka dal, diçka sot, diçka nestra, mas nestri, çdo ditë ka pak, mirë po bëhet, mirë po punohet. Bac, qa po i thu t'rive që i kanë krejt, e kanë katunin, i kanë ujin, i kanë gjitha, edhe nuk po dojnë me punu në vendin e vet, po dojnë me dalë jashtë. A menon, pse menon që po ndodh kjo mas pari? Vallahi, është diqysh edhe, që me thonë, pak si e pakuptueshme, diqysh shumë shpejt po marrëm ikën. Si po diqysh, po m'doket që kallaj e marrëm ikën. Nuk jem bash që kem qef me rezistue. Me rezistue, çdo seni me rezistue. Edhe ka njëherë kije, ka njëherë s'kije, do me thonë, s'do të me thonë, që sot, ja, kështu Sot s'u bo, nuk bëhet kurrë, Jo, mo. s'bohet, jo, shkuva, dole, Po. po dal jashtë, jo, do të me këqyrë nesrit, të mas nesrit, me punue, më përcaktu për këtë vend, me thonë nuk dal edhe pikë, mi avnu veti një pikë aty, jo veç, po dal valla, kallajo me dal, kallajo me ikë. Në luftë edhe dikush ka qenë ru, do me thonë, Plus kanë ardhë prej mërgatës. Prej mërgatës janë ardhë me qenë ru këtu, me dhonë kontributin, me dhonë gjymtyrët për Kosovë, për vend vet, për atë 10 vet. Tash këta të rit, jo po dal jashtë, po dal jashtë. Ku po shkon? Ku po shkon jashtë? Pse s'po bosh edhe ti me kontribu diçka për vend tonin, për atë 10 tonin? Pse s'po vinë Gjermant e Zvicrante, a tepër mirë i kanë punët edhe ata? Ha? Nuk i kanë edhe ata bash, krejt okej. Po, po, punojnë vend vet, kontribuojnë vend vet, kanë hongër 3-4 vjet kum, veç kumpir për me zhvillu shtetin. Tani jo pse Gjermania u bo qështu, u bo se tu punue, se kurkush s'jav ka bo atyne, kurkush s'jav ka maru atyne hazdër. Po veç tu punue, puno, me veç me punë, veç me punë, hiç me kurgjë tjetër jo, veç me punë. Veç punë, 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 edhe suksesi është i pashmangshëm, deri suksesi. Përndryshe, pa punë, tu sjell nëpër kafe aty, tu shku ka 3, 4 orë, 5, 6 orë në kafe aty tu nejt, jo la s'po kam punë, jo la s'po do me punu, se punë sa dush, sa dush. Vëllai me do cigare muen, del diçka. Në, me një kolicë, nëpër pazar aty, edhe ata njerëz janë që po punujnë, Pjo del diçka. Jo, jo, kur do me punu, e punon. E valla s'po du me punu. Po shkoj në Gjermani, po shkoj në Zvicër, po shkoj anej, po shkoj anej. Mon, Do të më e mirë me marrë një rrogë po, pak ma të lartë. Po, ma të lartë e me bo rrogtari ati në Gjermanit e aty në shtetet jashtme, e në vend vetin po priton. Tani jo s'po kam, jo like, s'po don, nuk po don, nuk po don, nuk je, nuk jem, po nuk jem sa duhet të vendost. Ka punë sa dush. Nuk jem të vendost, njerëz të vendost, qitu edhe pikë. Me, qitu, me të këqija, me të mira, me, more qysh të bohet, me të bohet, qitu edhe pikë. Me dek qitu. Qishtu du të me vendos. Me ndihmën e Zotit edhe qitu, edhe pikë. Me zhvillu familje. Janë zhgënjy shumë, Vallone, njerëz, janë dy djeli kam. prej pushteteve, janë zhgënjy prej, prej pushtetet pak edhe prej nepotizmit, janë zhvillu, janë zhgënjy prej korrupsionit, a pe din janë sene me të cilat përballemi çdo ditë, amo na i bojna qato. Nëse neve s'po na pëlqen pushteti dhe qeveria, na jena qata që pe votojna. Na jena qata që e kena pru, në pushtet, mujna edhe me rrëzu, po na nuk jena të vendos, qysh e the edhe ti, edhe kqyrum veç mu anku e mu zezue. Veç mu anku, veç mu anku. Na po vazhdojna, Ta jo, por, por që s'ka ndikue, po. por që s'ka ndikue, shitja e fabrikave, mm -hmm. që i kanë bo, mas lufte, edhe ajo ka ndikue. I kanë shit fabrikat, i kanë zhduk, domethonë, keq, sa familja u met, pa qato paga mujore, për shembull. Pa qatë prodhim. Jo, ajo ka ndiku shumë, ato nuk u duh me bo kurqysh. Nuk u duft me mshel fabrikat. Fabrika u duh me qelë hala ma shumë, për mi nalë të ritë këtu. E për shit fabrikat, zhduk, se me konë që funksionon qaj fabrika, din? Po. Që ka marrë qaj privatniku, ose zhvilluhet qaj aktivitet aty, shkon përpara, merr punëtor ma shumë, domethonë krejt okej, po përndryshe, I kanë zhduk, ato as amortizeri, as një, as një prej fabrikave nuk ekziston. I kanë zhduk, i në zhduk. Tashti, ty i bë kur të një në nonë edhe i kanë të arsye. Me të drejtën edhe kushtet e punës ka njëherë nuk po janë të mira këto, janë zhgënjy rinia, janë zhgënjy se ta merr ta zem venin secili. A po kupton, mungon shumë meritokracia. Edhe veç me të njofshëm, gjithçka, je me këtë parti, a je me tjetrën parti, a po kupton. Janë zhgënjy të ritë shumë, unë e kom shumë shoqni që po, janë zhgënjy prej Prishtinës. Aplikon e kryn për shembull për edukimin, e kryn për, për mësuse, nuk gjon kërkun mbështetje dhe nuk gjon kërkun punë. Tani, jo banu me këtë parti, banu me atë tjetrën, a pe din, është pak e dhimshme që kjo që gjithçka sillet rreth nepotizmit. Amo pa marrë parasysh venin s'o mirë me lëshue. Po, s'është mirë, e vërtet, edhe unë jam shumë pro teje, me kontribu, qa del, del, që to. Del, del, në shpi tone, po, te familja jute. Se pe çon jashtë, po shkon jashtë, pe hup edhe familjen. Po, po, masanej na lindin shumë probleme tjera, oh. shumë Aty, aty, qyre, ai veç na nuk shuhum fort larg, aty. Po, po. Ti te huna nuk shuhum ma larg, se me konë mi bo senet ma larg me po ma skudre, na shqiptarët nuk mosë me dal jashtë qështu bashkë kaq shpejt. Ja, ja. Na s'po shuhum ja, ja. skudre. Na nuk po shuhum ma skudre, hiq. Mm. Domethonë, duhet me po, qyre, Serbia kukat atje thot Kosova mas s'di sa vjete na mrrin me numër të banorëve. A di çka do me thonë numri i banorëve? Numri i banorëve është ushtri. Numri i banorëve është polici. Numri i banorëve është fuqi punëtore. Do me thonë me kallabllak, me pas fuqi, me pas ma kallabllak me konë. Po neve na kanë hongër luftrat çdo herë. Gjithë jena konë. Edhe jena met, tash jena met me numër më të vogël, se sikur të ishim konë me numër më të madh se Serbia, Serbia kish fol ndryshe me Kosovë. Ha? Po, mirë e ki. se ajo, ai kallabllaki në rast rreziku krejt, domethonë që ata banorët të Kosovës, krejt janë ushtri, krejt janë polici, i dalin ballë atdheut. Tash, e kaj, e kaj, e kaj, e kaj, e tani, jo valla, jo valla, edhe, ta, edhe hin, edhe hin shkau ta merr, normal. Jo valla, tani, tani mos i çohun ti, mos i çohun ti pej atje, me shkru aty komente, Lidhje pa lidhje, janë e jo knej. Se ta merr, normal që ta merr. Si të lëshojsh, si të lëshojsh tokën, ta merr dikush. Qështu m'u merr me bujqësi, me do lope, me do dele, me do blete, çka janë të katunit, qëto do boshe, do, qështu, do misër, do, qështu. Qysh nis dita jote, bac? Në sa ora zgjohesh? Ça bën? Po zakonisht çohmi në 7, I pim kafet e mëngjesit me shefin, me grue. Shefi është po, nusja. Shefi është nusja, po. Edhe ajo ka punët e veta, edhe unë i kam punët e mia, jo te gjaja, jo te pulat, bashkë i krym punët, bashkë ça t'kem nevojë sajde, edhe ajo, ajo ka edhe në kuzhinë, në amvisërinë, po. ka punë boll. Se pakicë, djelt shkojnë punë, qështu, domethonë, del punë sa dush, me, me desh me punue, për ata që do me punue, dalin punë sa dush. Fiks, po, po ty. Po, e, mos me desh me punu, s'po kom punë me, me thonë o kallaj, po punë sa dush. Mole te ara, mole te boshja, mole te nanë. Te lopa, te delja, te bletat. Te vëllaj po, te bleta, te lopa, te delja. Te pemt, se ti merresh me shumë sene, nuk po, merresh veç me veç me misër, jo. veç me blet, po i ki krejt përfshine. Me tëna, me tëna çka ekzistojnë të katunit këtu, kam qef me shfrytëzu katunin. Edhe për tokë, edhe për ajër. Mos me lanë kurgjo, se qashtu jam përcaktue, për qata dhe e kom lëshu punën, me punue në bujqësi. Po, domethonë ke hek dorë prej punës që e ke bo si, si zjarrfikës për një kohë. Po, po. Edhe po. s'e ke pa veten atë, yes, ke kqyrë edhe ke po. me Me qenë se jam konë shumë për një kohë të shkurt, zavendës shefi, edhe këtë kanë pas qef atë shoqënia me konun aty, m'u nal aty, po mu vetë diçka. Jo që s'e kom deshtë, se shumë e kom deshtë atë profesion, po... E ke pa që s'është për ty edhe ma mirë, kryt ma rahat. Ma rahat, në shpi teme, Shef në shpi teme me, me qëto punë të katunit. Po, Një sen që jena le rrit me qëto sene, me dele jena rrit si, si fmi, babgjyshi u merr me tu, na tu i rue, qashtu lopte, qashtu dele, qashtu me blete, me tëna që tu, domethonë le rrit me tu, hala qashtu. Po, fiks. Po. E këtu sa, sa ari tokë i... Tu i ka dikun 65 ari. U kon një, qysh me thonë, balltak. Po. Që u kon shtirë me hije, do sone qitke do ushqim për kofshë. Livadh. Livadh me bager ja kena bo për midis, për m'ja bo drenazhën, m'ja ik ujin se u kon ujë krejt. S'u dashke me hi me traktor. E kena, e kena thyje, e kena mjellë, Qe 23 vjet që e mjelli misër qit ven. Jo tjetër sen. Po veç misër e kom mjellë. Domethonë, po. veç misër, atje një pjesë e kam për kompira, patligjona, Po për, për perime, për... Kepë, hudra, e kem për sallata, shangarepa, Tëna ato të boshes që ekzistojnë, që aty, që atje i mjellëm, që atë vend gjithë që atje naj, e kem uj, kem, e është bunari, po. kem uj sa dush, këtu, veç i rrymë s'kem, edhe me ramje të mirë s'e kem, po e nxjerrëm çdo herë e kem qëtu një bazen, e nxjerrëm me kufe e, e vaditëm. Edhe më pëlqej shumë që tregove që u kon batall kjo tokë, që thjesht një livadh, po, një edhe tash ti ke kqyrë me shfrytëzu, edhe Me i mjell 65 ari misër. Po. Edhe bravo të qoftë se unë e di baca Afrim që ti e don shumë këtë punë, e don shumë fshatin, shumë, i bën shumë. krejt këto punë. Po, valla, me vullnet. Me marak edhe po, me po, vullnet. Po, me vullnet e punoj kurrë s'lodhna, hiç. Kurrë s'lodhna. Kurrë s'di m'u lodhë. Jo, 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 hiç, hiç s'lodhna, hiç. Valla, e pej atje het ja kena shti gypat teri ka. Drenazh, zhavorr, krejt ato që shkujnë, e kena kullu se s'ka pas shans me hi me bager, kur jena hi mas pari, gati u met bageri më në gjithë që u dalë. Qaq që u konë, lloç krejt prej ujit. Tmerr u konë këtë merr. Po. Amo prap qyre bacë, punëtorin e do edhe i nimon edhe Zoti. Vallaj Zoti e ka po ti që e don këtë punë edhe të ka ndimu. Vallaj po edhe, po të kallzoj ara me e mira që ekziston, unë e kam. Qëtu do me thënë? Qëtu, qëtu, qëtu. Do me thënë prej një, një pjese ku s'e keni shfrytzu për kurgjo hiç. Kurgjo hiç s'u shfrytzu atëherë. Thjesht përbori, livadh, se këta edhe pjerrësi do me thënë këtu. Po qashtu. Edhe ke vendos me mbjell. E ku vendos me mbjell, por veç për para kush e ka mjell, najherë në pas mjell, edhe po duket se dikush e ka mjell, se Dalin ata patkojt e kualve, dalin ata patkojt e kijeve që kanë punu me kije me kual të nëherë. Do me thonë ke Babgjyshi, stërgjyshi, gjinët kësaj dhe ka... Gjona antike. Gjona, po tybe, gjinën ka të livroj, do me thonë edhe me të përmen e, e, e kom ni edhe babgjyshin të thonë e, e ka mjell një kohë, nëse s'e moj men që kur e ka mjell ai. Mm -hmm. Po, se i ka do vjet nështë Po, unë s'e moj men kur e ka mjell, dhe Thojke që kena pas punue, po që e ka punue, që e ka mjell drithna, i, do me thonë, ju ashtu diçka që me thonë, nashta, s'po më merr menja se pe uji s'ka mujt, a din, po e ka punu që nej më pjerrësi, knena pak më pjerrësi, mm -hmm. ka, ka mujt me punu diçka, me nxjerr diçka, se përndryshe, ato që e kena bona, që e kena, do me thonë, që e kena shti pare këtu, që me bo arë, do me thonë atëherë s'un e kanë bo, s'ka pas mjete, e na po e këna bo vëlloj, ma të mirën arë që e kem, që të e kem, prej të nave, që misri, bohet misri, veç sivjet edhe u konë thatësi e madhe, po. se bohet misri këtu që kur të him, kur të him najherë, më bo më do, që të vi me familjes, veç të ku je, a je, në i kun, a je, a je të ardhë, Që qa që nuk e shuhëm se që shuhëm pi misrit. Po edhe e ka thy bora, po, po, se po. shumë u konë i mirë. Po e ka po thy, do me thonë, që që ka thy. Mm -hmm. Dhe në ta e ka thy, kështu që i mirë u konë, edhe sivjet, edhe gjithë kjo thatësi, se ka lagështi kjo tu. Po. Ka lagështi. Ka lagështi edhe ti e ke, e ke zbulu këtë po, gjo dhe ke po. dosht me... E kom zbulu, e. Edhe e mushi pleh, Gjove. Po, okej. Me pleh gjove Pleh bio, do me thonë, jo artificial. Jo artificial, kurgjo, veç me pleh gjove. Bile shpesh ma bojnë do, kur të më të të e myte qatar me pleh. Pe myti se pe pagun, a din? Po. Pe pagun, me tëna pe pagun. Fiks. Edhe silazh kur e kena bo, sivjet edhe vjet nuk e kena bo silazh, se edhe silazh kur e kena bo ka pagu shumë alamet diçka. 7 përkolica, 8 përkolica i ka qitë. Po. Po ty dhe. Shumë është e mirë, shumë. Edhe do me thonë këta e ki për uh, lopt, për delet e tua, për... Po, tashti... Për pulat. Tashti po e bojmë, po e përzim, po e bojmë do, që me thonë, po, po e blujmë, mm -hmm. gjove, tashti vim, mas grunajav, do me thonë, pej nestrit, pej nestrit e kam njet, m'ja nis me xhvush. Me xhvush, po, këlla po. Po. Edhe shpend besa e kanë hongër, koxha shumë, a din? Edhe shpend e kanë hongër, mirë po, e kam njet, e kam njet me ja nis me xhvush, e me çu e me terë, tani me jau përzie, me jau boe, me jau boe lopve, delev, për pula, për tona. Se është kalamo që mirë. E, Kom pas shumë intervista, po e di që ti e don shumë. Vallai po, e don shumë katunin, i bën shumë me dëshirë, me qefin ma të madh, punon shumë. Vallai po, jo rri punëve gati. Je shumë marakli edhe në gjona kështu tjera, je koxha një farë mjeshtri që kena mi po edhe edhe tash kur të shkojmë atje çka ke çka ke. Po nuk rri, e mhm. shfrytëzoj, e shfrytëzoj kohën kur s'jam te ara te Te bujqësia, hi punoj diçka, jo me djel um nimujn maroj sanokat bletëve, jo tavolina, jo diçka, nuk rrim, a din? S'rrin kot, jo, nuk jo, din me jo, nejt jo, kot. Jo, jo, valla, edhe shumë ma bojnë, ka e merr gjithë këtë vullnet, a din, të të tona, a din, e ka e merr, bat. Valla e marr se shnosh shyqyr Zotit, po. Po. Elham pe Allahit, e ka çu Zoti shnetën, me shfrytzu shnetën sa nuk jam smut. Domethonë, me shfrytëzu edhe të ritë, sa nuk jem plak. Hale, se hale din pleqnia, hale, hale, mund me ardhë. Edhe, kështu që, kur të çohesh me bismila, bjen me bismila, i lutesh Zotit, i përkulesh Zotit, i kryn edhe ato ritimet fetare, krejt çka janë, Zoti edhe të jep vullnet, të jep fuqi, të jep shnetën, edhe shkon puna mirë. Edhe tu munu gjithë, hanë e donë bre, hanë e donë me hallall. Neve nuk na intereson, çka bojnë tjertë, çka thojnë tjertë, na i punojmë punët e tona, na i punojna me hallall. Edhe i këshyrë. Munojna veç me hallall. Të qato që i kem me hallall. Gjo që mungon te shqiptarët, se na veç punën e huj kem që Vallahi, unë shumë i urrej ata njerëz. Mm -hmm. Qa marrin nëpër gojë, shoqe shoqen, muhabet pa lidhje, muhabet i kut, veç me t'zonë muhabet, me t'zonë koha që aty a din, se nuk kam qef as dy minuta me nejt me qata njerëz që marrin nëpër gojë, thojnë gjithçka për atë tjetrin e, që ai tjetri, ai domethonë, kur thot për ato, që të zatetet me qato të merr edhe ty. ty po. Kështu bile vllom, puno, Këshyri punët e tua, mos me pos ku. Mos u merr me kërkon, ec përpara. Po. Qa ki mu merr me kërkon? Me thonë që s'kam puna, kam punë sa dush. Edhe mi pas edhe 10 argat, edhe 10 punëtur mi pas, unë kam punë. Po. Që, mune, që e orën atje tu punue, kur jam çue në 6 sabahit, e, me freza, mune me shkue te shpia, me hongër kaftjall, me kry aty ketë, mule tani me, me qitë farën, mule plehin, mule të gjoja, mule anena, knena, pa nalë hiq. Ba qa është që kjo, se shumë interesant. Kjo është një kombi, Po, po këtu është, ka njëherë më vinë derrat, ma honë, po që 23 vjetë që e mjeli, unë nuk i kum lonë më ma hongër derrat. Ja, ja, kum pos punë që kum pos ditën. Unë me aksham je marrë këtu, i ke rua. i kum rue, si kum lonë, si kum lonë më ma hongër kallamuqin. A, Ja, do me ja, thonë ja. ti këto e ke përdur me flejt edhe me... Me flejt që tu, edhe me bo zhurëm kur të vinë, edhe mos mi lonë më ma hongër do petarda i gjuj, që se më Ua. intereson ma shumë, edhe ikin, edhe vinë që është qashtu kohë mas kohe, unë që tu vije. Si të rruhet, bile shumë ma bojnë ata të familjes, ku po shkon bre, boll po punon gjithë ditën edhe gjithë natën, po shkon atje po run, unë i thëmë dhe ruj gjithë natën se se ku mjell më ma hongër derrat, po e ku mjell për veti për gjo, edhe ruj gjithë natën dhe si s'ku mi lon me hongër. Po, Që 23 vjetë që e ku mjell kallamoq këtë vend, kur si s'kan mujt derrat me ma hongër. Mu po më vjen shumë mirë, nuk e di, bravo të qoftë edhe... Do me thonë, baci, baci Afrim që të flen, Po, Natën po, edhe që edhe tu, run baba kifle. kallamuqin. Po, po, po. Që tu, edhe boshën që ku e kam aty. po edhe boshën e ko, për shkak që me Që- ru prej derave Që edhe këtu prej ku e kam kafshëve rezervorin e të egra. peshqve. Që edhe peshq i kam, që, Po, që sa bën, që sa bisedu dhe me juve, qyre, që kallamuqin ku du të mjau gjue, qyre, qyre, qyre. Qyre. Edhe këta du të me hongër, edhe këtyne du të me qitë. e çfarë peshqi Edhe ti? për këta, edhe për këta du të mu interesue. A peshe? E, bac. Qyre. Kujdes. Nëse kam sukses me qita qëtu, Po, ku me rritë me qu tej atje rezervarin. Tej atje, te E- megja. okej. E do me thonë këta, këtu çfarë peshqi ka? Një herë s'kena ditë i kena gju të lifare, tash ti e kem krapin. Okej. Po. Ha. Edhe këty në ju qes zakonisht, tash ti ma e kam kallamuqin këtu, edhe prej shtëpie po vaki ju bie, se s'kena ditë, për që të lemi jem konë zero. Për që të lemi të peshkataris, se ditë nuk jem. E do me thonë këtë rezervar e ke mbush veta, Ja, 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 ja. A ka ja, qenë vet, kështu? Vet, vet, që tu i këtu, kur Okej, pa nalë. edhe do me thonë ke dosh me shfrytzu. Kom desh me shfrytëzue, marr ujë e vaditi boshën. Qyre atje Po, po. patlixhonat, specat, kumpirat, krejt aty me hudra, me ket, me krejt, do me thonë i këna nxjerr, po thujse. Amo edhe peshq i ka. Po. Edhe e Bravo shfrytëzojmë për me qoftë se, vadit, Po. edhe për, për peshqin. Se, se këtu ujë ka sa dush. Ka ujë këtu sa dush, sa dush. Veç a je i zoti me punu Po, edhe me valla. pas vullnetin e Po, bacit shumë Afrim, Po, vallahi. Po, se që s'nalet kurrë. po, vallahi. Sa po. te kallamoqi, sa te boshqja këto, sa te lopë, sa te delet, sa te Vallahi, po. pemë, sa te rrushi. Po, asha zotin, Nuk e di. edhe në gjueti dalton dimnin, Po, a? ta është edhe na i ditë si t'i kryj do punë, Okej. si të qilet gjuetia, dal, edhe atë profesion e kam, Edhe gjuetar. edhe gjuetar, edhe të Edhe ish zjarrfik se Ish e punu zjarrfik. po. Bravo të Qështu, qoftë, po shkujna pi kqyrëm pak edhe atë pjesën Po, atje. që ku jenë edhe aty shkujmë i këqyrëm. O baca Afrim, dej që tash kesh të tho boll, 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 kejtaren do me na dhë me veti. Vallahi, boste, e kam tërpi me dhonë, Po, a? së në më kurkush. Beson, vesh kam qef me dhonë, e kam qashtu në shpirt, e kam gjemert lakun. Kam A më qef. ta jep zoti bastani, Vallahi, vallaj. Se vallahi. që so jam të thirë, hajde, hajde, hajde se boll. Vallahi, ma ka pagu, Marove. ma ka pagu zoti, qa kom dhonë 100.000 herë ma shumë ma ka pagu. Të ka E lumi aj që jep. Për ky dy jo edhe lumi aj që jep. Qa jo i gjinët. Fiks. Kam qef, Jam pasha zotin. E të Absolutisht. nisha që thëshe, o le, hajde mo, hajde mo, që hej të bo. Po jo, vallahi, kam qef me dhonë. Këto do me thonë dhuratë, do me na Qyre, dhonë. edhe qyre që po thom, edhe kam qef me bo mirë. Mhm. Kush në ka cokat në derë, kush në Jem ka thirrë unu. telefon, jam xhar, hajde që tu, jam me tanina, knina, ditën, natën, veç që këna dhes kërë në traktorin e në shkuj këna një mu. As se s'na ka interesua, na pagun, as na pagun, e këna ditë që zoti na pagun. Bravo. Që aty e këna lidhë, edhe Bac, që aty. unë e di që këto sene nuk jetu i thonë për kamerë, Jo, po je që shto, kështu vallahi, që jo, s'jam të i thonë se falenderoj krejt e din. shumë edhe Jo, faleminderit vallahi, për, për ata, për krejt e këto. din, se kjo onë, për... s'kom qa Po bëri fiks. kjo. Për ata sekonde që po ta shef që the, hajde, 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 e kom tërpi, e kom tërpi Po më vonë. dhe, të gjithë të sene do me na Me dhonë do sene, veti. me do sene të ma kthy njerëzit, Mhm. me të keq, kum pas thonë që mo kërkuna si bëj mirë, po prap se prap, kjo pe dirigjej ke njerin. Zemra pe dirigjej ke njerin. Nëse ki diçka që tu po lindë që me ta, me bo mirë, me dhonë, sëm pe heqe kur për jetë. Se e kishe të volëst. Fiks. Zemra pe dirigjej ke njerin. Këto që ku mujt me po, me, që me thonë, me kuhën, me hika, me, që ku mujt me po, me përvuj, zemra pe dirigjej ke njerin. Nëse ki këtu, qysh e Edhe ki ma mirë po ka njerëz se unë e një shumë njerëz që thojnë Jo be ka një herë s'do të më koni mirë, s'do të me bo Ja, mirë, ja, se ja, ta ja. kthejnë me të keq, nuk Nosht, është ashtu. Nosht, Ma mirë me ta kthy filoni me të keq, se për nosht, veti e ka ai të s'ka të mira, po. ai nuk ka të mira, ta kthen me të keq. Fiks. Ti ki të mira, gjuje me të mira. Mhm. Se edhe ai me pas të mira, edhe ai ta kthen me të mirë. Po bash. s'ka të mira, ka të këqija, ta kthen me të keq. Fiks. S'ka aty. Na me këto dhurata prej bacit Afrim jemi të shku tash edhe të shtëpia e tina, me ja këshyr edhe lopët edhe delet, edhe me fol pak ma shumë për to. Hajde, po vazhdojmë. Baca Afrim, ti gjithë këtë vullnet, ka pe merr gjithë këtë vullnet? Vëlloj, vullnetin po thuj se Se ka shumë pak njerëz që e kanë. Po e di vëlloj, po ne ka qu zoti vullnetin, ne ka qu zoti shnetën. Tani edhe me çka të mirësh kur e don, a den një punë, edhe ki vullnet. Fiks, Tani po. kur e sheh edhe që të paguhet, a den? Aty ki edhe vullnet edhe ma të madh, do më thonë të paguhet te blete, të paguhet te boshja, të paguhet te ara, te misri, te grunje, do më thonë Te lop, te lop, te del, e she një vis sa truha 1200-300 euro, 1500 euro, i she delet aty, për veti, kur dujna e prim, kur furrën aty, do më thonë, me dëmës të shtin, tërhjek, me pas vullnet, me pas, me thonë, edhe me pas Me pas me vullnetin, gëzim, me, po, me fiks. gëzim, me punu punë. Entuziazëm, po. Entuziazëm, mu çue, me punue, mos më merr me punë të kota, me fjalë të kota. I bëj apel gjithkuna, punë, Lej fjalët, lej punët e kota, lej fjalët e kota. Puno, n'dash me pas sukses, veç puno. Mos puno edhe kqyre veten, punën tonë. Me punën tonë, merru me punën tonë, me dertet tua, me hallet tua. Se ki boll, vëlla. Ki sa dush, vëlla, e tuat, mos m'u marrë me të hujat hiq. Mm -hmm. Sa dush, sa dush. Secili ka familje, secili ka prind, secili mundet m'u kujdes për punë të veta, me lon punët e huja, me lon sakaqet, me lon ato çka nuk kanë dobi, po këqyre çka ka dobi edhe puno, rri n'vend tonin, mos del jashtë. Pse po del jashtë? Për çka? Me punua? Po punon në vend tonin, punon në Kosovë tone. Çka, qysh mohet veni, qysh mohet vatani veç tu ik, tu ik, tu ik, tu ik. Dej kur ma tu ik? Tu ik të me 820 katune atje të shqiptarve, pej Nishi, tu ik, tu ik, tu ik, tash jena ardhë një copë Kosovë, edhe pej kësaj tu ik. Qa ke kjo punë, çfarë njerëz jem na? Pse me ik? Për qa me ik? Puno, krijo, bën. S'ka me, me ik, me ik o kallaj. Sa shkon me punu atje, M'ju bo argat Gjermanit e Zvicranit e shtetet jashtme, puno në vend tonin. Me bo qatë punë në vend tonin, mos me shku në vend tjetër kun në vend huj, edhe këtu bën diçka. Edhe je te shpia në aksham, e han bukën me rregull, tëna me rregull. Qa ke kjo? Unë nuk e di, s'pi kuptoj njerëzit pse po ikin. Çka, çfarë nacie na jena me ik kaq shpejt? Shumë shpejt me ik. Ik para lufte, ik në luftë, ik mas lufte. Nuk e di, po çuditna me njerëz. Ven me thonë shyqyr u shliru, po. shyqyr u shliru Kosova. Edhe qa vlen mu cek, baca Afrim është që ti ke qenë edhe ushtar i UÇK-s. Po. Edhe e për ty është hala ma e dhimshme me pa tokën për të cilën ke luftu, me pa në qëtë gjendje, për shkak se fshatrat janë shumë të braktisuna. Ti, ti nisu vetë edhe prej Mramorit. Qa është? S'ka rini, pak ka rini. Pak, vallaj, Secili po pak. don me, me ecë edhe me Vallaj, dojë. pak, pak, pak gjithë ditën që të une, të punue. Po. Shumë pak sheh dikon të punue, shumë ora pa punue, Batall. ndjerrin, batall. Nuk e di, nuk e di. S'di ku e kanë qitë rrethi vëllai. Nuk e di. S'e di. Për që to keni de, kena derdh gjak, jena munu, jena... Po, vallaj. Jena munu edhe në fund. Unë për veti nuk jam për gurbet. E këto e kom cekë përpara, nuk jam për mm -hmm. gurbet, nuk shkoj në gurbet. Valla, qëtu, qëtu, qysh të bohet qëtu ku me nejtë, se nuk jam për gurbet. A ke qenë najherë me Po, jam konë tri herë, para lufte. Po, a? Po. Okej, e, e s'ka pëlqy edhe s'ke dosht Ja, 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 e s'më ka pëlqy hiq, të merr malli për venin tënd, s'më ka pëlqy, e i kom thonë, unë s'të kem për gurbet, shkoni kush doni, baba u kon atje, edhe tre djelt, domethonë i ka marrë tre vllaznia mi janë atje. Edhe ti ke pas mundësin me shku? Edhe unë e kom pas mundësin ma të mirën, mas pari kom mujtë me shku unë, po jo, s'jam shku. Edhe hiq bile, as nuk kom shkon huj me shkue. Kurrë ja, s'e ja. kishe lënë Mramorin për një rrugë Ja, vallahi jo. Vallahi edhe për qef, po më thojnë ata vllaznija, hajde, mm -hmm. a beson për qef me shku me nejt, pritoj. Se thom, me jetu se thom, me jetu jo se jo, thom, po 10 dit me shku me nejt, më duket diqysh pa lidhje. Pse me shku, pse me shku vend huj, me shku me nejt, gjithë ditën, Kur unë punë sa dush. E vërtet, po. Ki sa dush punë këtu në po sene me cilat mu merë edhe. Qështu? Do me thonë këtu ki domate, po. speca. Po, dhe në përfundim. Po, po se janë po, u krymo. Në përfundim. Edhe i kina, edhe i kina qkep, këtë gjë mirë. Po re. Po, që? Sa dush, po, po, Edhe pak keq ky këto, të dim. Bora që ke? Po, i ka, i po, ka dëmtu normal. Nashta i ka dëmtu ka pak, po hale bojnë, a din, janë që, nuk janë që edhe që s'bojnë. Që, sa të shnu që? Po, po. Qërë, qërë dhe këtu, këtu. Shumë të mirë janë. Për turshi e për... Për turshi, po, po. kush s'i ka, hiq. Prej dorës tone. Po, edhe po. normal edhe të nuses. Valla, po edhe të nuses. Jo, Se ti nusen e don shumë, e di këtë Valla, e du shumë edhe po të kallxoj pa ta unë kurgjo. S'më kisha punu kurgjo, s'më kisha bo kurgjo. Do me thonë ajo konë... Valla, një po që unë e meritat 50, edhe ajo i ka 50. Bravo. Se pa to, pa E ça i kishe thonë bacë nusës tone prej qësoj videoje? Vëllai, nuk e di çka i thom, çka i shtoj se... Ja ke thonë krejt. I kom thonë, po vëllai, është, është në qitë rrethinë qitu, është e përmene. Po, a? Pasha zotin, po. është punëtor. Po më vjen qështu, po më vjen bëne darkën, bëne drekën. Kurrë, ju, s'më ka thonë. Kurrë, hiq, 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 hiq. Në kafe, qitash në telefon, dje, te ora i kom thonë, bine do kafe në te ora, te ora m'i ka pru. Pasha zotin, po. A din se nuk e... A din vlerën edhe kimetin të pra asaj. Valloj, po, po. A e vlerëson po. sa duhet. Valloj, nashta edhe ju bash sa duhet. A din se... Kanjëherë është mirë që... Shqiptar jem na. Shqiptar po. jem, ama kanjëherë është mirë me i thonë do fjallë edhe... Vallaj duhet. Duhet, duhet me shpreh dashnin se kur pi humbim njerëz që atëherë tani po na kujtohet. Edhe që kjo është pak, edhe që kjo është që po të them unë. Mm. Se tash për shembull kur po të them ne pasa unë meritat 50% edhe ai ka 50. Po, mm. A din, domethonë, unë pa to kurgjë. Po edhe ajo pa mu kurgjë. Normal, po. Po qyre gjithçka shkon qështu 50-50, dy do të mu mundu. Unë qyre mos mi pas desht, ajo mos më pas desht këtë punë me bujqësi. Kishe mujtë as ti më mirë. Mos mi pas desht lopët, delet, pulat, blete, domethonë, edhe unë s'kisha mujtë m'ja dalë. Po kam problem m'ja dalë. Ti badihava, vetë në problem. Normal. Po nëse s'ti dojnë tjerët është shumë problem, m'ja dalë. S'un ja del, jo problem, po s'un ja del hiç. Hiç s'un ja del. Plotësisht e drejtë, baca Afrim. Unë e kam qef me fol drejt. E di që ki qeson një, edhe... Realiteti që kjo, vetën s'un ja del kurgjo. Jo, absolutisht. Amo, qysh e thash edhe ma herët, kanjëherë është mirë, me, me e bo zemrën, me lonë veten me shpreh dashni. Po ti. Me i po. thon bravo, me i thon faleminderit. I thom. Leje që po. je shqiptar ajo po, se luftrat më të mëdha për gruan. Vallahi i thom, i po, po thom. Po du me thon që duhet me shpreh dashni se masanena kur pi humbim persona, qatëherë po na vjen mend. Qatëherë të bjen mend. Qatëherë. Kanë ke pos ngat. E qatëherë është vonë. Ma mirë është sa janë gjallë me, me i shpreh dashni jo, edhe me... Po. E falenderoj, e falenderoj Zotin se mirë boll, s'ka qysh ma mirë. Absolut. Pasha Zotin. Por që të rrethin, nuk e di çka me thonë, s'po foli se tash më... E, e din krejt, po thu. Po e din krejt, s'ka nevoj fort me fol, veç falenderimi takon Allahut, për gjithçka. A din, se Edhe juve ju ka taku, edhe a ke, a ke gjetë me mësit a? Valla, kur e kom gjetë unë, domethonë me mësit, as s'më ka po, as e kom po. Po, a domethonë veç... Veç Zoti e ka ditë. E batë që bile edhe nona, bile edhe nona thike, hajtë se Zoti e din mas mirti, edhe qashtu dul. A din? E ka ditë Zoti edhe ju ka bashku. Vallai po. Amo pak interesant, a? Për ai e, e sot a je pru mësitnis? Unë kom pas mësitnue, ja kom pas nisë mësitnojsha para mm -hmm. lufte. Po, a din se u konë qajo kohë, a din? Po. Amo mas lufte mo mësiti s'vyn. Ka dek mësiti. Ja, dek mësiti. Mo bakshesh s'ka për mësit. Ja, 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 ja. Jo, ka dhe vene në Kosovë që hajtë. Vallaj, nuk e di. Te na jo. Amo për ime është jo. pak interesant, bac, që ke pjesa qysh, qysh e keni taku njëni tjetrin veç ditën e dasmës. Mu shumë më kanë thonë mas luftës tash në qitë kohën e fundit, apo shko te filoni, apo shko te filoni, jo gjama na dikun për një djalë, jo gjama dikun për qiki, kam thonë, Zoti çaren ta boftë, se nuk guxoj mi hi kësaj pune. Mm -hmm. Ja, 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 vallaj, as për djalë, që dy djelë t'i kam. E kanë gjetë nuset. Me siguri, nashta kanë gjetë, po, edhe kur i kanë pas, edhe kur i kanë pas pa gjetë, vallaj, s'ke mujtë me thonë, se e ke pa që ti ndryshe, për shembull me do sene, normal, ata ndryshe, të ritë shohin ndryshe, të ritë shohin ndryshe. Bash, kanë ndryshu tash ja, ja. janë mos si më herët. Ja, ja, edhe nuk, kur, po qyre, kur po. s'ka bo i riu me, me të moshumin, kur, as me mendime, as me, domethonë me punë, hiq, as nuk bën, se i riu tjetër sen, apo kupton? Tjetër sen menon, tjetër sen sheh. Ai, ai moshumi, ai sheh tjetër sen. Ka ma shumë përvoje, ka po ma shumë sene. Qysh, ka po. përvojë, po, jo nuk guxon, nuk guxon me ja, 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 Këto sene jo. Përzi mirë e ki, po. Se me i ra mirë, thot vëlla. A po vazhdojnë a pak? Une, me i ra keq vëlla, baba kështu bile hiq. Qështu baca Afrim, na po shkujna tash edhe te shpia jote. Ani, ani që Edhe, kena me bisedu hala, na. Po, kena me i pa punimet që i ke bo, kena me i pa edhe, gjon, edhe lopët e delet me cilat merresh, edhe kena me fol ma gjatë. Vjet. Sivjet pak kanë pos. Be! Po, po merr, po merr pranvera e ftoft. Bac sa dele i ki? I kem, 12 i kem për momentin. Ka njëherë na hyp numri ma shumë, ka njëherë ma pak. Do me thonë, ka njëherë i presëm do, dina mi prej aty masi e kena maru furrën tash. Mm -hmm. Tash të, vëlla edhe për qashtu i kena bo, me qatë men i kena bo. Mi pas qëtu, mi pas qëtu për kurban, mi pas qëtu për veti, veç për qef qëtu me për familje. Veç për qatë men i kena bo, veç qëtu mos mi lëshu, po. do me thonë mi pas qëtu I ki du më copa, i mon për qefi, po, du më e janë si të janë. Ju, të kingjat, po. Jau marrin tomlin, na s'ju marrëm, qëtu i majmë, ju qesëm, s'i lëshujmë kurrë, do me thonë, 12 janë vitin që vjen si t'i run Zoti, bohën na 19, mm. veç ka një, po nashta edhe e bojnë, nashta e ka dy. A i shitni tani për kurban a diçka, apo i hiq? Po, nuk i lojna më shumë, më shumë. Po. Se masi nuk i lëshojna din fushë, po. do me thonë, nuk i lojna më shumë mu se... E sa po shkon çmimi një dele, për shembull, kështu? Po, me dasht ti me shit një sa bën? Dikun po thojnë 350, 300, 400, qysh më varet, qysh janë. Po une, une nuk i kam i shita, din. Po, po, po çmimet do me thonë variojnë ashtu, po. Qashtu po thojnë dy dikush. Ata Ata që merren me shit blerje. Që po merren me shit blerje, desht, po, për kështu për kurbonat, po thujnë po shkojnë ma shtrejt. Te 500, 600, 700, qysh mas po thujnë. E, ka edhe 5000 tash. Po, a s'e ke pa a intervistën që e kum bo me njonin, a? Ka thonë. 5.000 euro, ka thonë doshin e shes. Nuk e di. I ka rrit standardet e doshave, deleve. 5.000 është shumë. Po ai par për marak, a pe din jo. Qyre, ai që s'i po. ka mi shit, ai që s'i ka mi po, po. Mhm. Ai që s'i ka mi shit, i man shtrejt, Do me thonë veç hajt, sa me thonë se... Po, tash ti edhe ti me ta ble dikush që to 5.000 e shet edhe ti 5.000. Jo e shes edhe... Pa me në shes edhe nashta edhe 500 e shes, po qysh, po, po qysh 5.000 s'e shes, qysh jo, 5.000 një kerr. Po, dy lop, vazhdojna me kqyrë edhe dy lop, 5.000 ere dy lop. E, po tash kena me fol edhe për lopt, Baca Afrim, këto do me thonë janë lopt e tua. Po, po, lopt. Sa lop i mbon, p'i shoh tre copë? Po, i kem një tri lop, mm -hmm. edhe dy vjeta i kem qëtu për momentin. Kësmet edhe si t'i run Zoti shtuhën apete. Mirë, mirë, po sa për i dare qëtu për veti. Mirë. E, a, çka të pëlqen ma së shumti prej punëve, prej kafshëve që i mban, do me thonë. A ma me qef merresh me lopt, me delet, me, me pulat, me qa? Cilën e bën ma, për, ma, ma me qef? Vallaj, me dele, me këto lopt, s'un i daj, dyja, po, dyjat i du, po. valla po, i du. Nashta diçka del ma shumë që i du delet, veç edhe lopt i du boll. I du se tybe edhe jau kena po hajrin gjithë, e kena pas ma shumë e. Ja pon hajrin Lauretës që tha, jo po bërtasin lopt që du të mjellë shu vjetat pa e pas kohën hiq. O na bajshin zhurëm edhe u tutqin këtu thash ma mirë thash. Jo, s'ken të na lonë me të... Nashta ma, nashta ma din se njerëz të ka njerëz po ma din. Jo, këto a din, gjoja e din. Po. E bac, a, a dojnë shumë kujdes, e, a i mjel ti, a i mjel gruja, qysh? Vllai gruja i mjel. Po, hiq fort s'ka nevojë se a pe sheh. Mm -hmm. Pja krym punën vjetat. E do me thënë produktet e qumështit qëto i mbani veç për veti, jo veç për veti, për veti, për veti, sa janë këta vjetat, do me thonë edhe naj muj, qështu jo morrin t'omlin vjetat, tani i dojmë vjetat, e tek qatëherë, tek po. qatëherë jam, ja nisëm i marrë t'omlin për veti. Bojmë djath, po qatëherë edhe më na dol djatha dhe ma shumë, mm -hmm. e shesëm. Po, a e po, sa po shkon kilogrami djathit për 4 euro, 5 euro, okay. qaty, po. Sa. A po ka të interesum kështu me ble, po? Shumë, shumë ka të interesum. Po se tash s'po mbojnë laf shumë edhe. Tash, sa, i kena, sa nuk jenë konë vjetat, ja kena pas nis e shet shumë, e tash pe që në bo vjetat tu na thirrë, kur po na i bini, kur po na i bini, po i tham ti janë vjetat një herë, qështu tu e... S'mujna, po. Nuk mujna, dikur ju tregojmë ma vonë kur të bëhet puna. E kështu që një herë vjetat, me u bo ma të mirë, s'është mirë, një, një 3-4 muj m'ja vda t'amlin hiq. Po. E tani dikur. Masanina, po. këta i shitni, a i preni a qa për vitin e ri që, që është ajo tradita? Valla, na kena pre në pranverë, mm -hmm. e kena pre një veç, do me thonë s'kem nevojë një se pak i jem, një herë kem bëllë, e Mund me ndodh me shit ato. E sa për shembull baci bën një vish 3 mujsh. Sa, sa po i qaj që tash për shembull i ka 3 muj e gjys. Po. Para 3-4 dite ken 1200 euro thanë apo na jep qatë viç. 1200 euro. 1200 euro. Viçi 3 muja. Viçi 3 mujsh. Mm -hmm. Ju ka hy vlera. A din, nuk janë qysh janë kanë përpara. A, a është normal ndjenjë mirë edhe për juve? Mirë, mirë, valla bash të shtin, bash të shtin, Me stimulon, edhe po. Po të stimulon këtë drejtim. Po. Se kur është e një veç sa të ruha, për shembull, 1000 euro, pse mos me majt një lopë, qëtu në katun apo jetojmë. E, e një lopë sa i bën? E shumë ka boll, këtu në lagjet tonë, kurkush s'ka asnjë. Asnjë në Mramor nuk ka jo, jo, lopë? Jo, veç në lagje. A lagje, Në lagje okay. tonë, qëtu. Do me thonë, veç, po, po, veç na që i kim. Mm -hmm. Do me thonë, ushqim sa dush. Edhe të thujnë, bile këta kushëritën, të thujnë, merri, Merre veç hiq, kosete, po. fal. A din, Po se bac tash janë distancu njerëz, s'po dojnë mu merr me punë bujqësisë, s'po dojnë mu merr po, me... Po, S'po dojnë mu merr me lop, me... Janë hi nëpër banesa, janë hi nëpër shpia, nëpër Prishtina, nëpër Pritojmë i ati muhabeti. Na, e qa po menon ti, pse ka ndodhë kjo? Vallahi, nuk e di, nashta po thom që edhe mos gratë po ndikujnë. jo. Jes, vallahi, tutna, tutna. Pej po tute. që pej tute në grove dhe s'po dojnë me majtë lopë, a? Pej tute e kam, se nuk e kam që diçka, po mos gratë nashta, jo çfarë, jo çfarë lopë, çfarë, jo plehi, jo lviqi, jo çfarë, kush me mjel, jo në kënej, ma e njep ma mërse. Tash secili që të vjen këtu, ato sa të mira, o sa pikë që mire, shumë mirë që pe i mona, nina kënina, po në mirë që pe i moj, po ti pse s'pe mon një? A din, e të qysh, edhe këtu janë do që janë ranë Prishtinë, do me thonë edhe këta i kanë krejt, qysh i kanë pas përpara, në shtallat hazdër e tona, po jenë ranë Prishtinë, dikush, dikush. Do, do që janë këtu, edhe do që janë këtu, mm -hmm. asnjë që kanë mojë gjithë, s'pe mojnë. Pi duket ma po mirë n'banesë, se sa në katun më mirë me lopë. Banesë, po edhe këta që janë këtu, interesant, mm -hmm. gjithë ditën, qësaj dhe naj kush hala që mujnë me punue, por nuk po mojnë. Ja, po pritojnë me mojtë, po pritojnë. Ma kallaj po vjen me, me bli. Ma kallaj po vjen me bli. Me bli, po dhe edhe tani s'pe din qa po hanë, qa po pinë, E vëlla, qa e me keqja, qa e me keqja, që të do të me bëma. Tani jo, ajo, jo, kjo, a pe din, po, ty, krejt... Po, që të do të me bëma. Ja nisi edhe, edhe qani, tashti, na po dolëm pak jashtë. Baca Afrim tash jena ardhë në konakun tanë. Po. Në konakun e Afrim Gashit. Po. Edhe faleminderit për pritjen, mas kamerave që na bone. Faleminderit edhe nuses tone. Po, s'ka përse. Edhe tash këtu do me thonë, është diçka shumë e veçantë. Pse është e veçantë se ti vetë e ke maru këtë tavolinë, e ke maru furrën, e ke maru këtë lloj si pushimore, je shumë marakli, të pëlqen shumë e bo me, ndër, me kriju sene. Vallai po, i du shumë këto sene, shumë i du këtu. Arti, arti, arti është një punë e madhe. Po. Domethonë, për me bo një art, këtë gjë do të me, me lullë met, me shtirë met. E po vëllai vetë i kum maru këtu me tavolinë, me furrë, kadal kadal që të të cërkot. Unë Po, mjeshtër, mirë, po. gruën argat, kadal kadal. Bashkë i keni maru, Vëllai, bravo bashkë, i po, qoftë që të. edhe Këtë Djel. furrën e përdorni do me thonë për, hajde ma Po këni. furrën e përdorëm edhe këtu poshtë, Po, për saç, për flia, për flia, po edhe këtu e përdorëm, edhe këtu shpesh i pjekum flijat, edhe këtu mirë po i Po. bën, po. Edhe poshtë mirë. Bravo të qoftë, mu po m'befason se ti gjithanshëm. Vëllai, munona, munona me konë, po, po. A të ka ndosht ku me i kriju këtu, a që, sa ku të ka marra, qysh ja ke nis, qysh t'ardh ideja? Vëlla, ideja mas problemi është të njeri ideja. Mhm. Do më thonë, kur e zbulon një ide që është e mirë, që e me qëllim të mirë, që aty o problemi, se tani për me punu, punu di qysh, po për me bo planën, me bo, që me thonë, me të shku menja, me paramenu, mi bo do sene, që aty o ma problem, se tani kur të fillojnë, që pe bëj ato bëhen di qysh, ku hum ka marrë kogja shumë, po duket këtu i kum dy, Duket e thjesht, amo ti vetë e ke bo këto. Dikun 3000 tulla i ka hongër, dhe s'ko mujtu në rregullisht Po, me po. punu këtu. Se ka njëherë për shembull, mu ka duft me lanë punën me ngo, Te me, te ora, ora, te te livadhet, me bo lopët, po. duj, te lopt, te nisi, te tëna, po do të thonë, edhe sa herë kom gjetë kohën që mu ka dhonë mundësia, jam marrë këtu, kom cërkot kadal, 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 kadal. Edhe që, këtu edhe kena bo venin për dru, këtu, kjo rrota e heket, kosheret, këtu janë të neherit. Po. Ai kazani o gjakut, është i të neherit. Këtu Këto veç që, sene shumë antike, bat, që so Shumë. ku janë, që so janë të vjetra. ba, këtu janë pej kohës babgjyshit, që janë rua, din, janë rua, nuk e Edhe- kena prish, Po, si keni hup. tani e Këto kena janë marrë që përdor për... për blet. Kosheret bletëve të nëherë, sa noka s'kan pas. Po. Me qëtu i kanë të bue. Këtu janë shumë interesant. Këtu edhe këtu janë art në veti, Po, për shembull. fiks, Qërë çfarë marimi krejt me thupra, me kërpnoja i thujmë. Po. Dhe kërpnoja që sillet në përmes këtyne stuba, Mhm. këtyne shtaga, që pej atje, ta peshe, edhe kjo një lloj arti. Kjo është shumë interesant për dikon që se Është ka shumë pa. e vjetër, kjo E, bi vjen kjo- që ndoshta mini që në vjet e vjetër. Mund me konë, mund me Po. konë shumë të vjetra, shumë të vjetra. Babgjyshi kur i ka marrue tash, Mhm. do më thonë që kena harrue, janë edhe, Edhe kjo. edhe dy i kem atje, dukën. Edhe atë ato për qa u përdor këtë në herë? Valla, bat, kjo? ajo është kazani i oxhakut, Hajde ma knejna. edhe ajo është, do më thonë, ky singjiri, që singjiri të nëherë, që Po. vegja kanë bo. Do më thonë, e kanë virë, për funi e kanë dhe zjarrin, aty në oxhak, sikur Kam këtu, përgatitur ushqime, Sikur sene. këtu, po mos me pas këtë pjesën, mos me pas këtë pjesën Po. këtu, mos me konë ndame, po pej nalti e ka pas, do më thonë atë zinxhirin, vigun, e kazonin për tesha, kanë blu tesha, e kanë la, për që ju ka vyje. Po, shumë të vjetra edhe shumë antike edhe Shumë, ti shumë, është tirë ti me i gjithë. run me shumë fanatizëm Po, këto vallai, se po. janë histori edhe tepër Po interesant. ty, veç edhe kjo rrota, Ëhë. edhe kjo rrota është e të neherit e babgjyshit. Të mos që me janë këtu. E Qa- qa të kujton qa kur i kanë she? vjetur. Vallai më kujton boll. Qa suni përshkruan me fjalë, që për shembull në atë ku që shkan jetue. Mm Mhm. -hmm. Dhe më thonë tjetër s'kan pas qere për me marë, për me shit dru, Po. për me quna i qymër, me shit. Për me bojt sonën, me bojt dujt e grunit, e telbit, e tërshonës, e të kallamuqit, e me qëto i kanë bojt. Domethonë, mbijetesë, s'ka pas tjetër, me të kurgjë tjetër. Edhe shumë interesant se tash ty ta kujton atë kohën edhe kujtimet e të po, parëve tu. Po, kjo kujton shumë, shumë kujton, veç me këqyrë kjo të tregon shumë, çfarë, në çfarë gjendje, çfarë kushtesh janë konë atëherë, për shembull babe, babgjyshe, stërgjyshe, domethonë, kjo një, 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 qysh me thonë një kohë, një kohë mesjetare, e moçme. Tani edhe këtu, domethonë, pa qëtu, atëherë, bletë s'un i kishin bo. Po, shumë antike edhe shumë të vjetra dhe... Sanok s'ka, po. Që me thonë, s'ka pas sanok po. atëherë, që me thonë me bo diqysh me sanok. I kanë marrë bletë, i kanë shti këtu, kur ka lëshu i kanë shti në tjetrën, Kur kanë desh m'ja m'ja alter, m'ja marrë, domethonë ka bo kjo kështë nuk kanë dit në tjetër mënyrë, po e kanë marrë, e kanë bo thuj një grup, po. e kanë gju bletë krejt aty i kanë myt, e e kanë marrë mjaltën. Po, se... Sa interesant, se s'ka pos, s'ka pos mjete, s'ka pos... E sot i kim, i kim gjitha kushtet edhe prap pritojna me mbojt ti, nuk priton, se merresh me gjithçka. Amo njerëzit e tjerë edhe Sot, Dikush nuk e don si sot, sot për shembull, kush priton me këto kushte, me këto kushte, po? kush priton me punue, vyn me rrestuc. me kthye, me kthye herë në bark, herë në shpinë, me rrestuc. Kush priton me punu? Sikur atë thesin e kallamuqit që kanë shtyp të në herë. Jo, bre. Vallahi po. A mo bre, amon, me këto kushte, me të natë mija t'i ka çu Zoti. Kurgjë s'mungon edhe me pritu me punue. Jo, vëllai. Fiks, mirë kjo, kjo nuk është në rregull, nuk është në rregull, domethonë, ai nuk është në rregull, ai që s'punon, ai nuk është në rregull me veten. Ai nuk është në rregull me veten. Aty diçka, aty me të këqyrë veten mirë se në diçka nuk është në rregull. Fiks valla bac, seriozisht qaq ja. njeri sa të mundet, sa të ka mundësi jo, është Jo, m'ia lon fajin dikuna. Po veti, Fiks, nëse po. s'punon di e leja veti, thuj, me mua diçka nuk jam mirë, mm -hmm. nuk në rregull diçka. Pse s'po punoj unë, domethonë. Me qitë veten, ai me gjyku veten. Pse s'punon? Po, po unë kam shumë problem, për shembull se gjithë ka ankesa, sene, uh, krejt në rregull, tashti kushtet janë qëtu. A, a s'po del një rrugë. Bëni dy puna, se po. munësh mi mbajt edhe dy puna. Po, se punën e kryn këgja si herët, po, munësh edhe një tjetër ekstra dhe qështu ja del njeri. Vallahi. Tash me ja nis mu anku, jo kjo, ja, jo, as neve nuk po na vin jo, fal. Unë për jo. veti pesë puna i bëj. Edhe na mujna mu anku, po ty. Po s'ankona asnjëherë, jo, domethënë prej moshës 15 vjeçare kur ja kom nis me punu deri sot, 21 vjet i kam, po s'jam nal. Kështu që njeri duhet duhet gjithë me ecë përpara dhe me gjithë atë forcën që po thotë. Mu anku o kallaj. Fiks. Allaj po. s'kam punë, ja allaj s'kam këta, ja allaj ata, ja ne këta, ja ja, ja ja. Kur don me punu i çel rrugë të nëntë. Çilen rrugët. Bash, po. E gjon, e gjon mënyrën, e gjon rrugën, Se fokusohesh te zgjidhja, po, jo te problemi, apo kupton? Te zgjidhja, veç te zgjidhja. Që të ta pak da mendësinë do të me ndrru njeri edhe... Qashtu, qashtu, Bac ti ma the një fjalë. Unë i kam 55 vjet, po shtoj edhe një 0, 550 vjet. Edhe qashtu, ta më 550. Qas kishe përjetu ti, mi hi tash edhe një herë, që na tregove mas kamerave, e ke bo një jetë shumë dinamike, shumë, gjithçka ke përjetu. Vëllai. Po qa u konë seni ma i ronë n'jetën tane që e ke përjetu? Besoj që lufta. Se vetë po pës, po, vetë po lufta po, po... Lufta po, po nashta edhe ka pasë edhe sene ma t'rona se lufta. Po, a, okej. Po, po ato jesin a din po, sekreti jemi, po, ka pasë edhe ma t'rona se lufta është, lufta është e ronë. Ka qenë për gjithë, po. Po, lufta është, domethonë, Hin të, ne pasqymin pështon, mos e pasqymin e din, e din, po. Aty është qaj drejtim, domethonë. A ka do sene janë ma të këqija, ma Fiks. Ma... Baca Afrim, uh, ti ki edhe blejt. Po. Uh, që, a, a dojnë kujdes këto? Që Vallahi, po, për to? Dojnë kujdes. Qyre, të na dojnë kujdes. Mm -hmm. Edhe kofshët. Edhe delet, edhe lopt, edhe këtu ka, edhe bletë, edhe peshqit, edhe çdo punë don kujdes. Çka s'kujdesesh për të, ato mos e zën që e kije. Po. Ajo nuk, nuk zgjat shumë. Çdo sen do kujdes, mirë po, me vullnet, me punë, ja del. Fiks. Bravo të qoftë, se për me je shembull. Je shembull. Nuk nalesh asnjëherë, e kqyr punën tone, e kqyr jetën tone, merresh me gjanat e tua, sot merresh me pemtari, me bujqësi, me Me gjithçka. Po. Nuk po. di me ça s'merresh ti. Çka janë këtu halal? Po. Me tona mirrmi. Me tona. Çka janë punë me njerëz, me të bujqësisë, me shpia, që i don Zoti, që don, i don familja, mirrmi. Me tona. Edhe me mjeshtrit, e pe. Po. Edhe ajo, për shembull, edhe ajo është art. Këto e kishe edhe një, një pushimore që e ke po, bo vetë po, dhe këto. Do na edhe me, me tregu edhe për shikuesit po, tonë, se ke diçka që... Qyre sa lajthia? Që? Po, lajthiat. Kina marre, o shtru tuke. Vëlla i marrin, marrin kitrat, veç i shohëm të bojt. Po, a? Pasha Zotin, po. E sa, I shohëm kitrat, bojnë, bojnë lajthia, bojnë ara. U konë veç një, Ishin bo si vjet nja 3-4 kitra veç bojshin. Për i me? Hajde, hajde. Po qa me bo, hajde. Qa është edhe ato kanë atë riskun e vet. Normal, absolutisht. Ato kanë hisën e vet. Veç vetë s'bën me menu njeri veç jo, për jo, vetën. Jo, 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 diçka. Diçka hanë vete, diçka. Kur punon pej punëtorit, Po, na kena me punëtorin, vazhdu, hajde gazi. punëtorin e do Zoti. Mhm. Punëtorin e do Zoti. Kur punon, do me thonë hanë dikush. Hajnë o zojt e malit honë. Kujdes gaz. O zojt e malit honë pej punëtorit. Honë drithe, honë peme, honë... Si të punojsh, do me thonë, ka hajr dikush. Honë bubrecat e honë, gjithkush honë Fiks. atë hisën e vet, atë riskun e vet. Gjithkush. Amo si s'punojsh, është Vallaj që s'punon, kur Tjetër gjë. muhabet Kur flitet. Kujdes. Qështu. Që këtu tulli farpeme. Do me thonë baca Afrim, që të pushimore ka ndërtu me dur të veta. Që to edhe shumë tjera. Edhe nuk e di, je i jashtëzakonshëm. Bravo të qoftë që ki kaq marak edhe kaq vullnet me i bo këto punë. Se dush me, dush me pas vullnet edhe dush me i dash, se nuk mundesh... Përkushtim. Fiks, nuk Pasha mundet bash Zotin. gjithkush me bo. Vallaj do të Hajde përkushtim. vazhdojna e shohim edhe super pamjen këtu që na ofron pushimorja e bacit Afrim. Që pulat ashtu hinë. Edhe këtu dërrasa i kam me maru edhe një tavolinë, kësmet. E kam për me punu edhe këtu, kadal kadal, kur të vjen reni. Do më thonë, kur të më rrokin punët ka njëherë këto punët e bujqësisë, krejt i la e kry bujqësinë. Po. Do më thonë i kry me të mjellna me krejt çka kam. Tani kur të më del ren, e punoj edhe naj tavolina, naj sena, diçka. Se, a dimi në atë kohën, në atë kohën që s'jam të punu te, te arat e bujqësia. Që edhe ato i kam, edhe ato i kam për me maru diçka. Bravo të qoftë. Që ku e ka Qyre datën? çfarë super pamje ta Në ofron. 2010-ën. 2010 e ke ndërtu do me thënë këtë pushimore, po, apo? 15 vjetë. Para 15 vjetë. 2010-ën. Baca Afrim, do me thonë prej shtëpisë tonë, prej oborrit tanë, që të super pamje mundesh me shiu. Po, valla, Qa që, shihet prej këto që baca shihet Afrim? Koliqi, Mhm, që ku a Koliqi atje, Po, duket tupi i Koliqit, që nena Zllashi, a nena Mareci, kufizohet në Marec Mramori, duket edhe një pjesë e Marecit, dhe Mareci shkosh në larg, te, te Prapashtica, atje, mirë po, duket edhe një vend se është, këtu veni është shumë vend i mirë, ka pamje të mirë, po tyve. super pamje, super... Po, edhe toka nuk është e Punime, likë, po. edhe toka është e mirë. Tjep, ka bereqet. Ka po. bereqet, nuk është tokë e likë, si me thonë. Kështë, bile, bile me punu mirë, mi përkushtue, te nashta ja vitet tokës të rrafshit atje. Sa tokë e mirë. Ka ara, për shembull, që janë shumë të mira. Jepin shumë, E që ajo është më rëndësi, tregojnë normal, shumë. shumë fort jepin rendimente. Jepin, paguajnë shumë, ho kallamoc, ho grun, çka të mes, do më thonë, do janë ma në ryshi, po do janë shumë të forta. Na kena me vazhdu tash edhe te pjesët e tjera se kena shumë sene qa me i fol për ty këtu ki edhe rrush atje. Po, vëlla. Unë e thash nuk ka sen që baca Afrim nuk e ka po m'duk. Po. Krejt qa lidhet me bujqësi m'bon ka pak edhe për qef edhe për... Po baba, vllaznia kam punu në Gjermani, edhe unë këtu s'kum nejt. Po. Edhe unë... Ty, ti s'ke dasht kurqysh me shku jashtë me Jo, Allah, jo. Ja, s'më ka pëlqy me shku jashtë, qitu e kum, e kum pa të arsyeshme, qitu më baravat, me, me punë, me qëtu punë, Me ta qitu. ofru dikush një rrogë 5.000 euro, a 10.000 euro, ishe shku. Vëlla, jo. Jo, Vallahi, a, jo. se si. Vallahi, jo, nuk e pranoj. Nuk e pranoj. Këtu i ki edhe qentë e gjuetis, apo? Po, i kam edhe qentë e Okej. gjuetis. Po. Po. A, mor baca Afrim, bravo. Opa. Një incident i vogël, na ra mikrofoni. Këtu, qa ki baca Afrim? Këtu janë delet, janë lopt, vjetat. Që këto janë ftojt më shumë. Kënë Që heri. sa s'pos na po ftoj se diqysh A pëshe? vitin e kalum nuk ka pos. Ju. Se si Se edhe vetë në bërë temin kam, po nuk ka pos Nime? vitin e po, e si vjet nuk e di, s'besoj as si Koftë mirë më. Nuk di qa do të me thonë. Kur je. U dhe do plisin. Po, a? Po, Pe shohu me simbole që që kjo është kombëtare uda, me... uda e moqme. Udën e hjeshojnë njerëzit, udën e hjeshojnë musafirt. Ti ma ngjit edhe plisin. Po, vëllai. Uda, uda pa njerëz, pa musafir është gjysë ude. Bac pi shohum këtu edhe simbolet kombëtare, pi shohum Skënderbeun, shot edhe Azem Galicën, Adem Jasharin. Qa do të thonë këta për ty? Këtë foto para lufte i kom pas vendus. Edhe i kom pas lanë krejt qështu. Adem Jashari u konë që aty, edhe e kom lanë, edhe kur jenë hi policia e Serbisë, ofenzive që kanë marrë, e kom ditë që janë të ardhë, si i kanë hi fshatit atje në fillim, po nuk e kom hjek, edhe bo, kom pas bo men që kanë me kallë shkoku i qasoj fotografie të Adem Jasharit edhe se kom hjek. A kur i na krye, do më thonë, këtë shpis ma kanë kallë, ma kanë kallë ato atje pusht, Po. që kem ma herët, a këto se kanë kallë. Do më thonë, qka, pse se kanë kallë, nuk e di, qka ju ka bo përshtypje, qka, pse se kanë kallë këtu, pes shpia, këtë lagjen tonë si kanë kallë. Baca Afrim, unë e cika edhe ma herët për simbolet kombëtare që i ki këtu, në Po. udhën tone, që pret edhe shumë miq prej shumë trevave. Po e shohum edhe atje një mirënjohje, a mundemi me po qa është ajo mirënjohje? Po, është mirënjohja e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Po, organizata e veteranëve të për luftës së kontributin, UÇK-s. Po, në Po. UÇK. Po, po. Në Jena munue, 2008, jena do me munue. thonë e ke marrë, po. Hajde marrë. Jena munue sa do pak me dhonë një kontribut. Edhe e Jena- ke dhënë një kontribut se përveç që ke qenë pjesëtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ti ke strehu njerëz prej të gjitha vendeve, po e them kështu shkurt e shqip i ke dhënë buk shumë njerëzve. Edhe neve na prite shumë mirë ma herët, edhe faleminderit shumë, e vlerësoj shumë. Në Ti një kushë. je shumë njeri dhënës, qysh me thonë ndryshe, jep shumë. Edhe atu ka kthy qajo e mirë që gjithmonë ja ke dhënë njerëzve. A menon që tu ka kthy, atu ka kthy? Prej njerëzve? Jo, atu ka kthy kështu në mënyra tjera, qajo e Vallahi mirë po, që ja ke më bërë ka të tjerëve. kthye, nashta edhe milion herë ma shumë më ka kthye, se Zoti ma ka pague. Jo njerëzit, se njerëzit ka edhe njerëz nashta që ma kanë kthye edhe me të keq, po prej Zoti e kum pa që më kanë ardhur çdo herë të mira. Qa se kum kujtu hiq, a din, ka se kum kujtu hiq më kanë ardhur të mira. Edhe Se po e më kum vjen bo, shumë mirë që e po kum bo për Zotin. Po. Edhe për njerëz, se ai që si falenderon njerëzit, domethënë, Nuk e ka falenderu as Zotin sa duhet. Fiks, po. As Zotin s'e ka falenderu. Amo njerëzit, jo krejt veç ka dhe ja japin tjetër ka, a din, pritojnë me kthy me të mirë, e kthejnë me të keqe, pritojnë me kthy ma s'e kthejnë as me të mirë, as me të keqe, në, ajo krejt, a din domethonë secili ato të vetat, s'o problem. A te Zoti është me rëndësi që s'na ka hup kurgja. Dhe kanë thonë, kanë thonë bën mirë gjuje n'deti. Se, se s'hup kurgjo. Zoti, me të madh vetë, me fuqinë e vetë, na ka, na ka pagu disa herë. Po, po. Shyqyr, po më vjen mirë që po e thu këtë gjo edhe bravo. Edhe më vjen shumë mirë që ka njerëz si ti. Unë po e shoh aty edhe një urë edhe e pash me fat Kosova e lirë. Po, mas luftës Baca Afrim, për ty Kosova e lirë sot. Për ty si ish ushtar i UÇK-së. Qa do të thotë Kosova e lirë? Po çka do të thotë kjo? Kjo Kosova e lirë, kjo s'ka, s'ka fjalë që e përshkruan. Kot është, veç me folë ditë e natë edhe s'un e përshkruan Kosova e lirë. Këto qa nuk kena mujtë me marrë me men që vjen, që bohet, që tu kena nejt me katunore, me kojshije, me kushërije, gjithë natën ashta, tu bisedue, a çka i bohet, qysh bohet, tek bohet, a shliruhet najherë, a nuk shliruhet kurrë, ja ne, jo kne, gjithë natën e lume. Ka bo vaki qëtu, sabahi na ka qelë, po, por që shliruhet, janë konë gjasës shumë të vogla dhe pak me menu që shliruhet e Kosovës. Ka për ja dim vlerën pas qësaj lirie që në Kur e sheh ushtrinë e Kosovës, policinë e Kosovës, kur e sheh, akoma knaqësi. Akoma knaqësi, kur e sheh ushtrinë e Kosovës. Del ushtria e Kosovës, marshon, herë një fshat, herë një fshat, në kazerma, ej, domethonë, kush u konë në kazerma, para 25-6 vjete, kush është tash në kazerma. A di që domethonë kjo? Kjo është veç Zoti që ja ka qu menin Amerikës edhe ushtria çlirimtare që ka qitë veten ashtu me luftue, tenkat me luftu me kallash. E bën kush këto, veç shqiptari që ka me kallash, po edhe me pushka gjuetisë. Me pushka gjuetisë. Që me to veç lepra munesh me vra, qashtu, qashtu bile ma ka thonë ish ushtari i UÇK-së, edhe për i men pat metë në kohë, qashtu është. Edhe ka qenë veç 15 vjeçar në kohën e luftës, kështu që keni luftu me krejt qenien e juj, me krejt. është në muzein e Llovockën i ushtarit të UÇK-së, në muze është e cpume, cevi, tej për tej, që kur e kanë vra shkijet, domethonë ja kanë rruk atë ushtarë të UÇK-së, ja kanë rruk edhe cevin e Llovoçkës e kanë shpue në muze në Prishtinë. Domethonë me qatë Llovoçkë ka dalë përpara ushtrisë të Serbisë. Qa domethonë atë veç vullneti. Vullneti, dashnia për këtë vend, po, që është... Vallaj, veç aj. Duhet mu vlerësu, duhet mu fol, duhet me ditë e natë me ju falenderu Zotit që sot e gëzojna qëtë liri. Që është? Se është një lloj edhe është edhe fat, jo një lloj po është fat. Vallaj fat. Fat edhe du me, me ju falenderu Zotit që sot e gëzojna qëtë liri. S'ka fjalë, veç Zotit. Se kemi hjek shumë. Po, vallaj. Zotit edhe ushtrisë tonë. Çlirimtare po edhe Amerikës. Fiks. Amerikës domethonë ja ka çu Zoti menën Amerikës me i ra Serbisë me na shliru neve. Si tha një në televizor kjo aty tha, 78 ditë NATO e ka sulmu. Edhe se më në që lëshej Serbia. Po na sa u duhet me sulmu Serbi për me dalë pikturit? Kjo është shumë, shumë, shumë domethonë kjo. Kjo domethonë gjake, gjuhe, Eshtnate, gjymtyrte, s'di çka, s'di çka, s'un e përshkru me fjalë ça domethonë liria, liria e Kosovës. Shumë domethonë, shumë. Shumë gjak i derdhun, shumë, shumë jetë humbura, shumë njerëz që hala sot nuk dihet, nuk e kanë një varr as nuk dihet çka ka ndodhë me po. ta. Shumë nona me zemër të thyme, shumë nona që Me zemra të shkrumume, shumë gra që janë met në gjendjen ma... Ma të keqe. Edhe sot e gjojna Myren me sha ushtrinë çlirimtare edhe na, na përnime, tash po flas në emër të gjithë atyre që kanë luftu, na kena luftu për mi mbrojt tokat tona. Po, fakt. S'ka tjetër. Andaj veç që të do të mu fokusu edhe, edhe me u, me u nis prej qësaj, edhe me kuptu që lufta e UÇK-s ka qenë e pastë. E pastë. S'ka, në botë, mm -hmm. kun ushtri ma të pastër s'ka pas. Na jena me histori, na, na historikisht, do me thonë... Historikisht po. nuk ka gra, s'ka gra, fëmi, s'ka Nuk e ka bo ato që i ka bo. Pse? Pse i kena amanetet prej babgjysha, stërgjysha, do me thonë, s'bën me fëmin, s'bën me pleqt, s'bën me gratë, s'bën po çka, Ushtrinë e Serbisë, qaj po të lufton, për vetëmbrojtje, për vetëmbrojtje. Ajo është... Ajo konë haptas, do me thonë, mm -hmm. a, ai se i ka bo këto sene, do me thonë, s'ka pas zemër me luftu ushtrinë çlirimtare, i ka bo ato sene. Se i ka bo gjithë, se janë konë të, që me thonë, të, të fshym, të, të shqym për atë punë, me urrejtje, gratë, po. fëmijë, se, do me thonë qaj... Se janë jo njerëzore, qaj... ato s'janë, s'janë njerëzore, janë krejtësisht jo njerëzore. Çnjerëzore, po, po, çnjerëzore. Do me thonë ata e shuhin që edhe fëmija rritet, Bohet në vend të madhit, apet mm -hmm. një ushtar ma shumë. Ata qashtu shkojnë ka ajo. Baca Afrim, uh, Armiku ma i flliqt që ekziston, na e kena pas. Armiku ma të flliqt që, kena, që ekziston, na e kena pas përpara. Baca Afrim, faleminderit për juve shumë, që jeni mundu edhe keni luftu për këtë vend. Zoti e shpërbleftë gjithkënd që ka mundu, e që ka punu, e që ka shpenzu, edhe ka shpenzu, edhe mund, edhe të holla, krejt ata i, shpër, i shpërbleftë Zoti. Krejt kush ka dhonë, more çka do që ka dhonë, pak diçka në pash dhonë, siç ka dhonë ai, një, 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 një tullë, një guri në pas lupi veni për shkak Kosovës, një po, trokryp, po. një trohuj në pas dhonë, uh -huh. Zoti e shpërbleftë. Amen, inshallah. Bacë, këto po i shoh edhe kavallat, po si i thojnë këti? Kavallat, po. Po, po. Po, po. Që sa janë vjetër këta dhe... Vallaj, nuk e di sa muj me pas, sa vjet muj me pas ta. Janë shumë të mëdh që më. Dy mixhallarët e babës i kanë ra. Që babgjyshi ju, s'i kanë ra, a dy vllaznija babgjyshit ju kanë ra. Të moçëm janë. Shumë të moçëm. E babgjyshi e di se edhe babgjyshi u konë mjeshtër i mirë. U konë shumë, që me thonë, u merr me, me qëto arte. Që që ka marue, që që ka gjetë në mal, e ka maru. shtagat, e ka gjetë qështu, e ka nrecë tani, qëre, për, për dy kavallat, edhe, edhe ai u konë shumë mjeshtër, shumë punëtor u konë, shumë. Bile shpesh këtu në katun ma bojnë Po ti e pas ke trashëgume. Po vallahi po. Në emën ba, në emën babgjyshit ma bojnë që ati thujnë i ke go. Edhe ati që e ka po. Ama shumë mirë që i run këto kujtime edhe po shpresoj që kanë me t'i trashëgu edhe fëmija tu edhe. Baca Afrim, a e ki për fund një mesazh? Kujt i drejtuar sot? Vallai për fund ju kisha drejtu veç popullit, rinisë, ju kisha thonë mos dilni prej Kosove. Rrini këtu. Këtu rrini, mos dilni jashtë. Mm -hmm. Këtu krijoni familje, këtu krijue punën. Gjenu, qysh të mujsh, e prej Kosove mos dil. Rri qitu. Qitu të dis. Ate qëta ju kisha thonë krejt secilit. Krejt rinisë jau kisha thonë, jau kisha thonë, se këta që jena një ku, një mush, tash ti mo, edhe me shkue, nuk po nana, dhe për shembull çifti jem me shkue, kthehet apet, rrin pak, kthehet, a këta të rit, po tutna që çdo herë po shkujnë, shko aty jetë, shko në Turki, sa njeri, sa shqiptari shko në Turki u mit. Shko në Zvicër jetë, shko në Amerikë jesin, qashtu. Shko në Itali, shko në Itali, Gjermani, shkon, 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 tani çka? Sa popullat po jetë këtu? Po që të vend që kemi luftu edhe që tha ti qëto hiq ma larg, Kena menu, a na nxënë sa boj nesër a çomi, a s'çomi, edhe sot e kem krejt qët liri, po, edhe po dojmë me, me vetë dëshirë. Po tash ka ardh një kohë që njeri mundet me vendos, po edhe mirë nuk është ashtu që dojnë me vendos. Vallai, do të me menu 100.000 herë për një po. sen, tani a me bo, a mos me bo, a me shku, a mos me shku, e llogaria nuk ja qet me shku. Me të llogaritë mirë, llogaria nuk ja qet me shku. S'besoj. Nuk besoj. Se edhe në marrë të pare, familja, familjen pe hup. Po. Familjen. Pe hup gjuhën, identitetin. Ku me ditë atje me çka po martohet, fëmijën ku me ditë çka po i bon, hajde që ta fëmijë diqysh. Po tjerët, fëmijët e fëmijëve ku po shkujnë? Në çfarë gjendje, domethonë, shkujnë në A për Është e dhembshme shumë. Populli jonë shumë shpejt. E harroj gjakun. E harrojnë, i harrojnë të vetat. Mm -hmm. Kapet anena tjetërka, asimilohet krejt. Që kjo po më ha ma s'shumti, po të kallëzoj drejtën. Pse? Pse bre? Pse bre ata popuj tjerë nuk po bohen, nuk po asimilohen e nuk po kthehen tjetër, në tjetër, në tjetër popull, veç na? Pse veç na? Na çka jena? Kështu, a qaq të meçëm na, qaq a budall? Çka po na del, llogaria? S'di. Baca Afrim, unë të falenderoj shumë për kohën që e ke ndaj, kena kalu një ditë s'bashku edhe po shpresoj që s'kena pengu shumë. Jo. Për mu kre, për mu ke shumë knaqësi me taku prej afër edhe me të njoft prej afër. Të falenderoj edhe publikisht për super pritjen që na ke bo, se na ke bo një super pritje. Edhe faleminderit që na çele derën, edhe t'rujt Zoti po përse, edhe, edhe për po super pritje, pe i shoh aty do po shkujnë. Është edhe një, nuk e di qysh e ka emnin, që po shkon nëpër katune, pe i gjon tu punue, ju kisha bo apel krejve, shqiptar jem, mos e harroni mikpritjen, mos e harroni një trëp bukë, se nuk, nuk të fik një trëp bukë, e një çaj, e një kafe, s'jau bojnë hiq, a nuk po i qesin, a nuk e di, po Unë e prekon qatu që nuk ka të bo dikush, Unë po ta them të përvojës, mikpritja shqiptare është e mirë, amo edhe s'është e mirë. Nuk është bash. S'është bash nivel, kështu që... Shqiptari s'të unë kur. Qato që i shihni n'media, qyre najherë edhe diçka s'publikohet, unë s'po them që publikohen gjitha. Amo edhe shumica dhe janë të vërteta, kështu që edhe mu më vjen keq. Kjo kurrë s'u kon traditë e jona. Po edhe nëse s'do me fol në kamerë, bile thoja një fjalë të mirë, një respekt, se as na nuk jena tu dasht me bo kurgjo keq, thjesht jena tu dasht me promovu jetën nëpër fshatra, me, me promovu njerëz punëtorë edhe njerëz të që munohen, është jem punë tonën. Kështu që faleminderit shumë prej teje, Baca Afrim. Kjo është si për juve, si për po. neve, Me dit, me orientu njerëzit, Normal. Qyre ai çka kish bo, të bëj edhe une, qyre ai çka tha, të them edhe une, qyre ai kish punu mirë, të punoj edhe une, Fiks, me po. marrë mësim prej njoni tjetrit, punë të mira. E ju kisha thonë, thuni njerit, kur t'ju vjen në oborr, mos e harroni traditën shqiptare. Po hajde urdhno, po edhe mos mujt me xhiru. Më një pos, mos i pas trenet me xhiru. Një gotë ujë, bre. Hajde ulu pije një Po. gotë ujë, një, një kafe, Edhe se s'jam për me xhiru, rruga e marë qoftë, e mos mi harru do tradita. Fatkeqësisht bac, më fal që po ndërprej, fatkeqësisht na gazetarët përballemi edhe me sene shumë ofenduese najherë. S'po them nashta allaj se pak janë ata trima që ta thojnë sy, po thjesht është punë edhe edhe është punë shumë e zorshme që njerëz nuk e kuptojnë. Nuk është veç me marrë një mikrofon edhe me dalë. Jo, jo, nuk Po njerëz nuk e kuptojnë. Jo, nuk është e lehtë. Se di, inshallah bëhet mirë. Baca Afrim, faleminderit shumë prej teje. S'ka përse. Miqtë e mi dashur, na me bacën Afrim ju përshëndesim prej Mramorit edhe shihemi në të tjera story dhe intervista.